Një tenxhere me para është gjetur pas ditën e kësaj të shtune në zonën e Pathorës në Kamës. Ena ku ishin fshehur parat është gjetur e gruposur pranë banesës Admir Çerpjas, i cili u arrestua nga policia një ditë më parë në Dibër, si akuzuar për grabitjen spektakolare të 3.2 milion euro mes ditën e nënshkurtit në qafë Kashar. Gjatmarrjes në pyetje, Admir Çerpja ka pranuar autorsinë e krimit, ku ka treguar dhe skemën e funksionimit, se si ai ka bashkëpunuar me Neima Vdulej dhe persona të tjerë që kanë bërë më pas goditjen. Ai ka treguar dhe tre emra të tjerë, të cilët kanë marrë pjesë në dy grabitjet, duke pohuar edhe banesat e tyre. Tashmë tre personat janë shpallur në kërkim duke çuar në 6 numrin e personave që kërkohen për këto dy grabitje, duke përfshirë edhe dy nipat e Murataj dhe vetë këtë të fundit. Kam njohje me Neima Vdulajn, përmes kushëririt tim me të cilën Avdule ka qenë ushtar në Afganistan, ka pohuar Çerpja. Mësohet se ditën e ngjarjes, pra më 30 tor 2015, Neima Vdulaj ka qenë në shtëpi kur ka ardhur një mesazh nga Ditjon Memlika. Me tekstin, kemi lëvizje sot. Një mesazh ditën e ngjarjes Neima Vdulajt i ka ardhur edhe nga polici privat Fatjon Gjuliu, i cili e njoftonte për lëvizjen e mjeteve për në Rinas. Ndërkohë, pak ditë më parë policia gjeti në Vlorë dy tenxhere presioni të mbushura me para në banesën e Neima Vdulajt, ish komando në Afganistan. Për grabitjen spektakolare të mesditës së nënshkurtit, policia arrestoi Fatjon Gjuliun, Ernest Kupën, Neima Vdulajn, Admir Çerpjan, Ditjon Memlikën, ndërsa në kërkim vijon të mbetet ende koka i këtij grupi, Admir Murataj dhe dy nipat e tij.